Nga kolegja Eksela Sheu, do të shkojmë në Vlorë, te Greta Haskaj. Në Vlorë, në fakt, është zbuar një depo armësh, detajet e cilës do të na jap pikërisht Greta. Të përshëndes, më thuaj, Greta, si u zbulua kjo depo armësh dhe, në fakt, detaj interesant është se një nga armët, të paktën si pas asaj që dyshon policia, mund të jetë përdorur për ekzekutimin e Gzim Sinomatit, apo jo? Sidorela, ju përshëndes. E në fakt, përveç detajit snajperit kalibrit 7 mm, i cili përputhet me të njëjtin kalibër të snajperit që është përdorur për ekzekutimin e Sinomatit në qytetin e Vlorës, ngjarja më e rëndë e ndodhur pak javë më parë. Në fakt, Euronews Albania ka mundur të siguroj detajet e tjera që lidhen me depon e armatimit që u gjet ditën e djeshme në Babicë të Madhe, në fshat të Vlorës, pikërisht në banesën ku jetonte Luciano Deraj alias Albano Deraj, shtetasi i cili u arrestua nga policia e Vlorës në bashkëpunim me forca speciale RNA, kështu në finalizim të operacionit Knockout 4. E në fakt, në një depo e tërë armatimi, mund të themi, le themi një nga depot më të mëdhaja të armatimit e cila është sekuestruar ndonjëherë nga policia e Vlorës në ngjarjet e regjistruara kriminale në qytetin bregdetar deri më tani. Ne kemi mundur të kemi një komunikim për sa i përket ngjarjes së ndodhur dhe mënyrës së arrestimit edhe me familjarët e Deraj. E në fakt a jetonte në banesën e ti, nga ku mund të kemi siguruar edhe pamjet, jetonte në banesën e ti me njerëkën, me babajnë dhe me gjyshin. Në komunikimit që kemi pasur me familjarët e Deraj, kemi mësuar se në fakt a i nuk është arrestuar në banesën e ti, aty ku mbaj e fsheur depoja e armatimit, por në fakt është arrestuar në ambientin e ti të punës, ndërkohë që mësohet se 35 vjeçari ishte pronari një servisi makinash po në qytetin e Vlorës. E më pasi është arrestuar nga policia e Vlorës dhe forcat e posaçme RNA, ai është dërguar me pranga në banesën ku jetonte dhe aty është bërë edhe kontrolli i imtësishëm që është gjetur depoa e armatimit Sidorela. E në fakt mund të themi se janë marrë informacionet në rrugë operative për arrestimin e tij dhe informacione nga inteligjenca policore se është mësuar se në banesën e këtij shtetasi ka pasur armë të çfarë niveli. Të këti niveli jo nuk pritej në fakt, por ka pasur nga inteligjenca policore informacione që ka pasur armë në banesën e tij. Arrestimi është bërë në ambientin e punës e më pas kontrolli i imtësishëm. Në radhët e të gjitha, në fakt një listë gjatë armatimesh e mund të themi se sipas burimeve zyrtare kjo ka qenë një depo armatimesh e cila dyshohet se ka furnizuar mjaft banda kriminale, në cila dyshohet se Deraj ishte bashkëpunëtor. Dhe një nga detajet më të rëndësishme ishte snajperi siç e përmenda dhe më parë, por ndërkohë edhe shumë detaje të tjera të cilat bëjnë diferencën dhe tregojnë se në fakt kishte një sofistikim shumë të madh për sa i përket mjeteve të cilat ishin në këtë depo armatimi, ku mund të përmendim kështu radiot marse dhe radiot dhënse të cilat ishin të lidhura me valët dhe frekuencat e drejtorisë vendore të policisë Vlorë, një numër shumë i madh targash automjetesh dhe gjithashtu maska të zeza, silikoni të përshtatura me fytyra njerëzish, qindra dhe mijëra fishek të kalibreve të ndryshme, të cilat bënin të mundur dhe shikimin në errësirë dhe gjithashtu mundësin e gjuajtjes me silenciator në largësi më të mëdhaja flasim mbi 1000 metër. Në fakt ne jemi duke ndjekur edhe pamjet edhe të banesës që ti përmendëm më herët, po edhe të gjithë armatimeve më pas të publikuara dhe nga policia e shtetit, vjen re të gjithë armatimet që ti përmend, targa makinash apo edhe detajet të tjera të sofistikimit të lartë. Dua vetëm të theksoj një detaj nëse e kuptova qartë ashtu siç duhet, Greta. Është zbuluar gjithçka në bazë të telefonatave që kanë mbritur në polici, apo policia ka pasur indicie dhe ka zbuluar vetë këtë depo armësh? Policia fillimisht ka pasur në nënhetim Deraj edhe më parë për sa i përket ngjarjeve të tjera kriminale të cilat ka qenë i përfshirë pasi ka qenë një person me precedent penal dhe ka qenë gjithmonë në nënhetimin e policisë Vlorës. Edhe sigurisht në informacionet e marra dhe në rrugë operative dhe nëpërmjet përgjimeve të telefonatave është bërë mundur që informacioni të merrej se në shtëpi në banesën e këtij shtetasi pra kishte armë.
Pavarësisht kësaj, mund themi se detaj kryesor që është pista kryesore e hetimit që ende nuk është e faktuar dhe këtë gjë dua ta theksoj sepse nuk është e faktuar, por në fakt dyshimet më të mëdha hidhen për sa i përket ngjarjes së fundit të ndodhur në qytetin e Vlorës. Të gjitha këto informacione fakt dua të them se ditën e djeshme ishte drejtori i policisë së Vlorës Ermal Muçaj në konferencë cilin e theksoi dhe ditën e sotme rreth orës 14 pritet që të mbërri në Vlorë për një konferencë për media tu edhe ministri i brendshëm Taulant Balla. Okej, okay, të falenderoj shumë Greta për gjithë sqarimin e depos armëve që është gjetur në Vlorë. Shumë faleminderit.